Trafikimi qenjive njerëzore është sklavëri e kohëve moderne dhe prek çdo vend si pikë tranziti apo destinacion. Ai vazhdon të jetë realitet për shumë qytetarë shqiptar, fëmijë, vajza të reja e të rinë në veçantë. Shifrat nuk janë alarmante, ama kjo nuk do të thotë se nuk duhet të jemi vigjilent, thotë drejtoria e shërbimit social në Shkodër Valbona Tula, e sidomos kur bëhet fjalë për grup mosha të vogla, të cilat shfrytëzohen përmes lëpjes. Bashkia tashmë merret me pjesën e minorëve, ndërsa drejtoria rajonale me evidentimin dhe trajtimin e majorëve, domthonë mbi 18 vjeç, trafikimi duke pasur kontekstet degzime të ndryshme, nuk mund të themi vetëm thjesht një abuzim seksual, por kemi abuzime nga më të ndryshmet. Për të adresuar këtë çështje, Fondacioni Aleanca Civile Drejt Integritetit në bashkëpunim me Qendrën Prosperitet me Integritet ula në tryez institucionet. Ledi Laçej, organizatore e takimit, tha se rehabilitimi i viktimave të trafikut mbetet te jetë e vështirë, e veçanërisht rikthimi në familjet e tyre. Asnjëherë nuk është lehtë, sepse është shumë kompleks ky problem, gjithmonë duke duhet punuar në terren. Përveç anës sensibilizuese të shoqërisë, duhet punuar patjetër në terren individualisht me gjithsecilin. Gjithmonë kemi patur vështirësi në këtë aspekt, sepse sado që ne kemi marrë në mbrojtje është trajtuar në qendrat tona, po prapë rikthimi në jetën reale është gjithmonë i vështirë. Vitet e fundit viktimat përmes trafikimit janë rikthyer si raste të frikshme, jo vetëm të trafikimit seksual, por tashmë, siç thon specialistët, në forma të tjera edhe më të sofistikuara, duke e bërë edhe më të vështirë gjurmimin dhe parandalimin e këtij fenomeni.